Kjo, kjo për shijet, do më thonë, me këtë që akum pa, do më thonë, edhe me bisedat, me trupin diplomatik e tjerë, po shijet që, do më thonë, po thonë, që kryministri s'po danë me zbatu marveshjen, do më thonë, s'po do me kry pazarin që u kry, s'po do me implementu pazarin, s'po do me implementu, edhe pe gjen një krifekt qëtes të cilin, as Amerikanët, as Evropianët nuk po e shohin të arsyeshme. Aspe kërkojnë, më thonë. Këto janë këtë post festum. Ngjarja ka ndodhë, marrëveshja është arrit, tash nxjerrën problematika të tilla të nënshkrimit, post festum, domethënë këto nuk mund të më rikthyjmë marrëveshjen në pikën 0. Marrëveshja ne ke pranuar. Nuk mund të marrëveshje më. Atëse po duhet me kongulen e nënshkrim, i cili nuk na sjell kurrë dobi. Po, përderisa nuk ka mekanizëm implementues, për shkak se nuk ka as mekanizëm nëse nuk zbatohet cilat të kenë pasojat, përveç se përmendën një pasojë që marrëdhënia. Po, s'kan që do të ketë pasojë nëse marrëveshjet nuk janë caktuar se konkrete, po tek nuk ka asnjë pasojë konkrete. Pasojë më të mëdha, këto të tjera janë më, pasojë më e madhe është që ti, domethënë, nuk arrin me çu flamurin Beograd, nga i cili domthon është më e rëndësishme as çuat flamuri në Beograd, prof, sepse ai nën kupton shumë sena tjera. Momentin që ti e çon flamurin në Beograd, ti e ki hapur. A mund të përvezon me shku flamurin në Beograd edhe pa unë në shku këtë marrëveshje, po vetëm tu ke filluar tu i zbatu. Është, po mund edhe në momentin që i zbat, po sikë zbati, shiko këtu kret tani problemi targave, problemi këtu kryn. Këtu kanë me dy sene kryesore. Jo, është njëja dokumenta. Edhe njëja dokumenta, po... Do kanë halo, ko halo elemente. Po ajo... Drafti... Ajo... Po, ajo është ka edhe drafti është i krym. Jo, është krym, do është i pranum, ajo është dërzun i drap, po është prej porës sonorë. Jo, jo, jo. Ajo do të dërgu në gjikot kështetu, zonë halo, kërë të orë i kuvendit e ka thonë që nuk ka drejt bashkimi Europian, me shku draft statut për Kosovën. A më që na e pranum, kemi kërë ata... E me imponua sa se ne, po ti e ki prandaj, po të vetë, nëse ti donë me marë flamurë në Kosovës në Beograd, ti ki me bo, jo një tekst ndryshe prej piqtina që është, po pikrish që ta. Që tekst? Sepse që kjo është objekt pazare. Së mërë me thonë, tjepi pare, ti caktu 10.000 euro mi dhonë, jo 9.000 euro. Mi thonë, për tjepi pare, ma se në ja të s'kon pare, për tjepi materiale. Jo, s'po kjo farë duke në gjithë, po pikrisht, kjo dhe me thonë, se profesor në po flasim për një vetë marveshja e orit. Marveshja e orit të kune para po me për me i normalizu marrëdhëniet mes Kosovës dhe Serbisë. Në faktu tensionu, pastaj. Me thonë, nuk kemi pas normalizim, po i kemi shku edhe shumë a thellë drejt jo normalizimit, sepse ka ndodhë protestat e pranverës, ka ndodhë psulmi terrorist i Bajnskës, ka ndodhë tash zjedhe që s'pëmunde me i majtë që një vjetë në veri, dhe me thonë, kitë këto probleme e në kryu, mas arritjës e kësaj marrëveshje.